Raportuesi për Ballkanin Perëndimor i Partisë Free Democratic Party në Bundestagun Gjerman Thomas Hacker ka reaguar në vendimin që Komisioni për shqyrtimin e ankesave për regjistrimin e bizneseve nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrjes dhe Tregtisë ka refuzuar ankesën e televizionit Klan Kosova për rikthimin e licencës së operimit. Përmes një postimi në Twitter, Hacker tha se liria e medias është përmirësuar në Kosovë gjatë viteve të fundit, por shton se vendimi i Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrjes dhe Tregtisë për heqjen e licencës së biznesit Klan Kosova do të ndikojë negativisht në pluralitetin mediatik. Ndryshe televizioni më i madh në Kosovë, Klan Kosova, mund të mbyllet kritikisht, pasi Komisioni për shqyrtimin e ankesave për regjistrimin e bizneseve nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrjes dhe Tregtisë ka njoftuar se ka refuzuar ankesën e televizionit për rikthimin e licencës së operimit.